Po, Kari, Kari. Me folë vllajn e Karit. E. Ku jeni, o, pill motra? O, negativa, aj, suat, aj, kur? Mama, io ti vuoi Coca-Cola, mama. Lava no è buona, mama. Io piccolina. Ne do Diego bëri shif. A doni, a ka një pjellë për shqiptarë, të kishte shkruajt njëna dhe që nga seriosa. Ha, i pëlqejnë për të mua shkodron nënë më, janë tamël. Dy kap me koka jashtë. E di vetë, jo dy kap me koka jashtë kam unë. Ha. Alo. Gjermani të pret, thot, kush më pret? O, mu kush më pret, si po puna se kena gjetë që të vaj kajnë, o shpirt, ku jetë anë kësha gojën. Qa? Qa the? Më ke, më ke mallku ti o zemër, më ke mallku rob. O, do të mallkoj unë ti, do hash kokën tënde. Bre, bre. E, ikën pjellë rob shëtër. A që e kënë që aty, ha që shifsha motër se rash në ujë. U thamë ftofti tëre. Kush më ka hek followeri, kush më ka hek followeri si ja shiva motrën. Pse? Pa më plas në kari, gresa është fansim, varigaris. A më shpirë. U jeni, a, pill motra. O, negativat. Ti je budalla për zotin. Kush më ka mallku me ja shifsha rob. Ua! Po të kam mallku. Unë garit e pret burg, ik ma që shif burgu motrën, që shifsha familjen. Rëp shim. Majnë karin. Po të kam A zemër. mallku. Kam mallku. A? Ke mallku ti e vdek shishalla, ta morë zoti jetën. Do vdesësh ti do të Wow, shih. tha da ftoftë të shia mo. O, hajde kalojmë që të gardhe, e. Hajde kalojmë që të gardhe që tu i shi motrën. Haj pilav. A Gjon? Ta kam bërë punën ty. do të Hajde kalojmë që të gardhe, më shi mrë pjell tallkarin dhe, u sa që nga kamera shia motrën. Fajrin do e marr, do e vrasi ose Zoti ose unë, ta di fajri. Merren BM-in e kësaj, s'ka lidhje me çan BM-i, mor burr, po bëm gabim në varikarin me mall me sene. Du më hashash ai përpara, kari pjell. I kapin hashash ati mund kapin thikën. Tallni karin atë motër. Na ka po zoti risk. Po, po, shumë risk. Na ka jetë Ishte më. riskët mos. Rob kush ka në pjell se do. Shkruani si ti se keni në Europë punë diç si e ke emrin në Instagram. E ke, e ke tag atë. Po si e ke pra ke të karin pjell. Jozi, Jozi BM si e ke emrin. Shili, shili. Silvi? Jozi Silvi, rob. Na ka po zoti risk. O, rob të shpisha të net aty më Alo, rob. alo. Pa u stresu. Alo. Pa lidhje Ço stresova? fare. Qa Po ke, jemi moj? tash. Qa ke? U mërzita. O mërzite për mua, a do vish tu, të morin tani vinë, hajde të rrime më ku jam unë. Pa ti do veroje, me A të stoti. dek shoh për ty, po rrim bashkë me zemër. Rrim grave sa ftohtë, të vdiqa. O jetë, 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 jetë. E, Am qa goje, sa më mungon aroma goje state. Oj, nisa, oj! Po, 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 lej më bu. O, shia, rob, vdiqa nënë e motor, thava ftohtë të plakë, më zem ta më të lë. Su merë më me mu. A t'ja bëj me dorë kamionit, rob. Që ka një kështu, një fugan kari. E më sot na prit makina që atje vari kari, me atje ca vash. Një me në ju. Ej, atje japim pasaportën tua? A do bësh rob? Apo kthena si do çar kari. Po, janë tonet aty më motor qimat, nënë e motor. Po bësh rob ti apo Po qa? plaka, prita për se të prita shej, se s'ka në gjë, por ç'ke ke? Po ka plan të po rob. Hajde në Gjermani, po prita të dali herë në Europë si shive motor, hajde në kar, që shive rob mbjell. Në s'kena dole lorë shoku, që ja rob. Na ka po zoti rreskër të net në rajon. Pa ko drejqe të ti ma ta shashë, por mirë me thi. Mor drejqe shashin tat. E, kush e shon këtë, ja qifsha familjen. Hajde në Zvicër, Zvicër kam shumë shqiptarë se më presin. Shqiptarët Maqedonisë, shqiptarët Shqipnisë, shqiptarët Kosovës. A pa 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 qaftofti mu tha dora më dek shin rob. A, ej, qa thot një këtu? Ha? Qa më thot një në komente mua? Qa thot moj? Më thot ky të ka takuar njërën mbrëm live, thot. Kush ma ka hek follower një qifsha familjen? Ja shkërdhefsha Oh! rob. A zemër. Thot një. A. Ky ka takuar njërën dje live. Po jo, më s'ka kërku një i po rrit drejt, se më thot aftoftit, mor drejshi. Isha krika fotot e bësh baba. Po jo me dashuri, jo shpirti im. S'kam kërku një. Po thava Mos e aftoftit. kruaj shumë. Se për zotin do të të vras. Ay, kurva, how are you? Hey! Oh. Hey, go, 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 mos i di si i sa motra. O t'janë zeri dojnë. A? Qa bojmë? Ku ikim? Faqet zezë. Te kishe lënë si fans, pa pjellë rëpsha që janë? I ekin followersat si pa bes, unë s'di gjë. La mu si fans, unë e kam po me fan. O hajtë se s'ka gjë. Qa shif bulosh i motrën, o, rëpqim, Bobo! një motrën. Lej, lej! Gelem live aty ke qi rëp, gjithë ditën live. Ha? Ku t'ja ka kamioni, po janë të prit aty, më janë të parë rëpshimat, më burr, janë që aty. Më të shkërdhimat, qa pjellë Thot më. një tu ka taku njërën mbrëm, thot një. Po jo e për kokë time. E, mos u merr më më të gresën, ose, a që ti bësh, po shajti, po e pike bëj denoncim. Bëj denoncim legeni, thyja kupton, thyj për shantazhim, për kërcënim, për karin pjell. Po lidhja me pa lidhje fare, fillon këto gjithë u kap këto, të presin, vrasin, presin, ah! O, të rrën leshin. E pesi ma hangën kari, mu ma morën goj. A mo në për zotë për i su thava ftoftit. Pa lidhje na bojnë kot këto pa lidhje të u kap, të u bo këto, ah! O, qifsha motën pjellë thava ftoftit e. Disha. Ha ma ku jeni, s'pju shof. Më na tregoj që që outfiti ke Kë na prit veshur. policia tjetër në në modë, shik policia tjetër. Ike në lere hata ne me Ka shikuar policia tjetër. Pa lidhje. Ne e ka po zoti rris. Erë si kë kartë desh me mshty. Pa lidhje. Që nga i pjellë në motor me seria treshin. BMW seria tresh. Po, marrë atë telefon të ish aty, se na thau ftoftit. Burg. Qif burgu motrën. Qifsha familjen. O, ta shif. Leha, po zemër, leha. Ore, kapen torë, por ma asha është e djallin torë, por mu më kapen me varikarin me thi. Hë, hongë shapidhi, shapidhi, ka na që jo. A ka në i Kosovarshit? Ja po që ka kështu kjo. Deutschlanda. Haha, shakari. Vllai karit. Ja beshe pasaportin, na futi kryq. Rasi Ta the kryq. që ishte ajo që po thoje? Qa thashë e pushore se na qave kokën. Kur ti the ashtu? Pushore se na qave bythën e idiotës se ka kështu. Shive kjo. Më kësha pjellin. Thash ty më, jo, thash ty, jo kësaj. O, qaftoft jo. E, mirë, okej, hajt. Hajt, fut në arkivol. Ha? Fu qa ngrop serës. O, na metët vula na qit pjellën e nënës. No chance. No chance, no Europa. No chance, no problem, I don't know. Tali. Respect Serbia, good. Very good Serbia. Respect, big respect. O, Hungaria problem, I don't know why. Na mytën vula, too much, bom bom. Goodbye. Ata unë kësha pjellin, s'ma shove kërë. E, do e hash rrotën e bllokut aty. Po, që aftofti që nga këtu është shoko. A i ke mujmë një gjosh të sa që ky kari s'u shet në i sen. Vllai karit. Që big respect, thash, me një dorën të kari, big respect. Që kari jam e dhonë. Mos e fut bythës do të fus bllok ta dish. Ja, problem Hungaria, Serbia, very good. Respect for Serbia, Serbia number one. Yes, I love. Serbi, Serbi. Very good, no problem, nothing. Ha ha, jepi 20 euro që në modës e rrugë shkari për të punë. O ku shonja shifsha motrën. O pill motra. Ti ke ikur fare, s'bosh më. O, rëpte më të thava ftoftit, po ikë se mos më qaj bythën në ti si shumë, se vdisha dhe më kanë ngrit dora komplet. Që e lam Serbin mbrapa. Qifi. Ishte dha ngrifshi qifi. Ti po ka qefin aty në burr thash big respect kari, në dorin të kari. Se mi isha qit bi dhe në thonë më të fusin në burg. Të rrën karin. O, po, vdisha. Ha më shpirt, o dashuria ime. Të hëngë shagojën, ti thithë shaqyrët. Hajde, Ma, sa më ka marrë, sa më ka marrë malli, më ka marrë malli me ta ngjuat aromën e gojës, këtë vite era gojës. Ku vjen Di goja, veti. mo, surrat mamu, o mamu, ti shpifur. E, më ka marrë malli ku.